Pas 8 muajsh në arrati arrestohet në një spital privat i shkreu i Bashkisë së Vorës Hakim Kajmaku në gjendje të rënduar shëndetësore, policia i komunikon masën e arrestit. OSB-e kundër ndryshimit sistemit zgjedhor, minimumi ndërhyrjes të bëhet 1 vit përpara zgjedhjeve, procesi të jetë gjithëpërfshirës. Kryebashkiaku Velia i sulm të hapur historisë, pallat 77 metra mbi kullën e Sahatit, zhduket monumenti i kulturës. Vareza tumulare e 3500 viteve më parë, prova se i marrë është i lirë, arkeologët shqiptar punë 2 vjeçare për të hedhur dritë mbi trashëgiminë e kohës. Shikues nderuar, ju përshëndes, unë jam Gjoj Malësia dhe ky është edicioni informativ i orës 16. Pas 8 muajsh në arrati, policia ka ndaluar ish kryebashkiakun e Vorës Hakim Kajmaku duke i vënë prangat në një spital. Ndalimi i tij është bërë pas paraqitjes së këtij të fundit për ndihmë mjekësore. Gjykata një javë më parë kishte refuzuar kërkesën e avokatit Kajmakut për heqjen e masës së sigurisë arrest me burg të dhënë më herët ndaj ish zyrtarit, i cili kishte arritur t'i shpëtonte arrestimit që prej nëntorit të vitit kaluar. Pas 8 muajsh arrati, ish kryebashkiaku i Vorës Hakim Kajmaku është vënë në prangat e policisë së Tiranës pasi u paraqit në një spital privat me probleme shëndetësore. Ndalimi i tij është kryer me statën e SH-s pasi gjykata ka vendosur masën e sigurisë në mungesë për falsifikim dokumentesh zyrtare, falsifikim të vulave dhe stampave, si edhe kryerje e funksionit pas dhënies së fundit të tij. Ekzekutimi i vendimit penal ndaj Hakim Kajmakut është bërë në ambientet e një spitali privat ku aktualisht po merr ndihmë të specializuar mjekësore. 49 vjeçari Kajmaku është paraqitur në spital për shkak të problemeve me zemrën dhe diabetin. Më pas mjekët kanë njoftuar efektivet e policisë, të cilët kanë ekzekutuar vendimin e gjykatës ndaj Kajmakut, duke i vënë prangat në spital. Kajmaku është mbajtur në monitorim nga forcat e policisë, teksa ishte nën kujdesin e mjekëve. Javën e fundit ai kishte paraqitur një kërkesë në gjykatë për ndryshimin e masës së sigurisë, por togat e zeza refuzuan duke lënë në fuqi urdhrin e arrestit. Ish kryebashkiaku i Vorës u shpall në kërkim nga policia në nëntor të vitit kaluar, ndërsa u shkarkua nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pasi u denoncua nga Partia Demokratike se kishte fshehur në formularin e dekriminalizimit dënimin në shtetin grek për falsifikim dokumentesh. Ai u zgjodh në krye të Bashkisë së Vorës në zgjedhjet e 30 qershorit të vitit kaluar, ndërsa pas shkarkimit të tij Bashkia e Vorës ka mbetur ende pa kryetar. Gjykata e Apelit në Tiranë ka vulosur qëndrimin në burg të Sebastian Malit dhe Viktor Markut, akuzuar për ekzekutimin e Kuran Billës, duke rrëzuar kërkesën e tyre për një masë më të zbutur sigurie. Deri tani për këtë ngjarje janë arrestuar 4 individ të dyshuar se në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë ekzekutuar 40 vjeçarin për hakmarrje. Viktor Marku dhe nipi i tij Sebastian Mali do të vijojnë të qëndrojnë në burg deri në përfundim të hetimeve. Ky ishte vendimi i gjykatës së Apelit, e cila la të pandryshuar vendimin e gjykatës së shkallës së parë për 2 të akuzuarit si autor të vrasjes së Kuran Billës. Avokati kërkoi lirimin e 2 të akuzuarve me argumentin se nuk kanë lidhje me ngjarjen, por prokurori kërkoi lënien në fuqi të vendimit të gjykatës së shkallës së parë, pasi sipas tij ka prova të mjaftueshme se 2 të dyshuarit janë të përfshirë në vrasje. Kuran Billa u ekzekutua mbrëmjen e 11 qershorit në autometin e tij në zonën e komunës së Parisit. Vetëm pak ditë pas ngjarjes, policia shpalli në kërkim Viktor Markun dhe arrestoi nipin e tij Sebastian Malin. Gjithashtu për ngjarjen u arrestua edhe 26 vjeçaria Adiola Lakra dhe Gjekson Pusi si bashkëpunëtor. Autorët kanë qelluar në momentin ku 40 vjeçari po parkonte autometin e tij BMW X6. Drejt tij janë shënë 11 plumba, 2 prej tyre i kanë shkaktuar vdekjen. Billa kishte 5 ditë që kishte ardhur nga Belgjika dhe mbrëmjen e së njëjtës në 11 qershor ora 22 ishte kthyer nga Durrësi ku kishte lënë dhe një takim me të dashurin e tij, Adiola Lakra, e cila kishte qenë më parë lidhur edhe me Sebastian Malin. Ekzekutimi i dyshohet është bërë për hakmarrje pasi e Kuran Billa kishte vrarë në Angli Prel Markun, vllain e Viktor Markut. Ka dështuar për të disa të nërë seanca për Arbën Shqekaj në pronari firmës Arbi Garden, ku sekuestrua konteneri me 613 kg kokain. Shkak është bërë mungese e avokatëve të Donaldo Lushajt, një prej të punësuarve të firmës. Në seancën e sotme pritej që pala mbrojtëse të jepte konkluzionet dhe gjykatat shprehej me vendim, por mungesa e avokatëve ka bërë që seancat të shtyhej.
Trupi gjykues ka vendosur të gjobis me nga 5.000 lek 2 avokatët e Lushajt. Gjyqi ndaj Arbër Çekajt dështon që prej dhjetorit vitit që lan pas seancat janë monitoruar ndërkaq edhe nga ambasada amerikane. OSB është shprehur kundër propozimit të opozitës së re për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Në mbledhjen e Këshillit të Legjislacionit është theksuar se një vendim i tillë mund të ndërmerret të paktën një vit përpara zgjedhjeve. Institucionet ndërkombëtare në Tiranë hedhin poshtë pretendimin e opozitës parlamentare për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Përfaqësuesi i OSB-s gjatë seancës dëgjimore në Këshillin e Legjislacionit ja bëri të qartë deputetëve të pakicës se në zgjedhjet e ardhshme parlamentare do të shkohet me këtë sistem zgjedhor pasi nuk ka kohë për të hapur listat. Sipas praktikave më të mira ndërkombëtare dhe të theksuara me forcë nga Këshilli i Europës, duhet të nisë të paktën një vit përpara zgjedhjeve të radhës dhe duhet të jetë gjithëpërfshirës dhe transparent. Ndërsa Këshilli i Europës mendon që duhet të hyjë në lojë sërish Venecia pasi sipas tyre është i domosdoshëm opinioni i këtij komisioni. Dhe dy sugjeroja në konsultime edhe me kolegët e Komisionit Venecias, ata mirëpresin zonë kërkesa që mund të keni në lidhje me këtë iniciativë për shkak të veçanërisë që ka prekjet e sistemit dhe ndryshimin kushtetues. Qëndrimet e OSB-s dhe Këshillit të Europës nuk janë mirëpritur nga ana e deputetëve të pakicës parlamentare. Tu është Komisioni i Venecias, ka 6 muaj që flekerov deri. Patjetër. Ne kemi pasur një bashkëpunim. Edhe avokatja e popullit rekomandon që të mos ndryshohet sistemi pasi sipas saj, ky proces ka nevojë për dialog gjithëpërfshirës. Komisioni Evropian i njoh zyrtarisht vendet anëtare me kuadrin negociator për Shqipërinë si dhe me progres raportin. Tani dokumenti që përcakton procedurën e negociatave duhet miratohet nga secili prej vendeve dhe mëtej do të paraqitet zyrtarisht nga presidenca gjermane. Pas pritjes së gjatë, kuadri i negociatave midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian u prezantua zyrtarisht në Këshill nga Komisioni Evropian. Dokumenti që përmban udhëzimet dhe parimet e bisedimeve të pranimit është i ndarë në 3 pjesë: parimet që rregullojnë negociatat e pranimit, përmbajtjen e negociatave dhe procedurën e negociatave. Dokumenti pritej në Këshill që gjatë muajit mars, por ai u paraqit zyrtarisht pasi kryesimin e radhës e mori Gjermania. Pasi të rishikohet dhe miratohet nga secili vend anëtar, presidenca gjermane do ta paraqesë kuadrin negociues në konferencën e parë ndërqeveritare, por deri atëherë Tirana zyrtare duhet të plotësojë disa kushte. Deri tani Komisioni Evropian nuk ka komentuar përmbajtjen e dokumentit. Ne nuk mund të paragjykojmë procesin e rishikimit të kuadrit negociues nga vendet anëtare, tha një zëdhënës, duke shtuar se dokumenti është i ngjashëm si për Shqipërinë, ashtu edhe për Maqedoninë Veriore, por merr parasysh specifikat e secilit vend. Një zëdhënës i presidencës gjermane konfirmoi se kuadri negociues, si edhe progres raporti për Shqipërinë dhe Maqedoninë Veriore, u prezantua nga Komisioni për 27 ambasadorët e vendeve anëtare të bllokut. Mbetet me interes përmbajtja e progres raportit apo vlerësimet vjetore dhe rekomandimet që Komisioni Evropian bën për Shqipërinë. Gjithsesi, deri në konferencën e parë ndërqeveritare të negociatave midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, Tirana zyrtare duhet plotësojë disa kushte, midis tyre miratimin me konsensus të reformës zgjedhore, plotësimin e vendeve vakante në gjykatën e lartë dhe ato kushtetuese, si edhe vazhdimin e luftës ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. 2 të vdekur në 24 orët e fundit e kanë çuar në 81 numrin e viktimave të shkaktuara nga koronavirusi në Shqipëri deri në ditën e sotme. Ministria e Shëndetësisë tha se në 24 orët e fundit në vend janë shënuar 74 raste infektimesh të reja, ndërsa në spitalin infektiv ndodhen të shtruar 81 pacient, nga të cilët 7 në terapi intensive. Koronavirusi shënoi edhe 2 viktima në 24 orët e fundit në Shqipëri, duke çuar në 81 numrin total të personave që humbën jetën në vendin tonë që nga fillimi i pandemisë. Gjatë 24 orëve të fundit, 2 pacientë kanë humbur jetën nga COVID-19. Një paciente 45 vjeçare nga Berati dhe një 82 vjeçar nga Kruja, me disa sëmundje bashkëshoqëruese. Rovena Daja nga Instituti i Shëndetit Publik tha se prapja e infeksionit vazhdon pasi në këtë hark kohor ka pasur 74
raste të reja infektimesh, ndërsa në spitalin infektiv ndodhen 81 pacient, nga të cilët 7 në gjendje të rëndë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 409 testime tek persona të cilët janë dyshuar për COVID-19 dhe janë konfirmuar 74 raste pozitive. Aktualisht në spitalin infektiv janë 81 pacient të shtruar. Janë edhe mosha të reja. 7 pacient janë në terapi intensive, në gjendje serioze, dhe 2 prej tyre janë intubuar në gjendje të rëndë. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, në 24 orët e fundit janë shëruar 42 qytetarë, duke çuar në 1744 numrin e të shëruarve që nga fillimi i pandemisë, ndërkohë që endet e infektuar aktiv mbeten 1213 vet, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë dhe Durrës. Mjekët dermatolog ndërka që apelojnë për përdorimin e ujit si mjeti më i mirë për parandalimin e koronavirusit, por edhe për mbrojtjen e lëkurës. Periudha e gjatë e pandemisë ka sjellë edhe një fluks të shtuar të pacientëve që kërkojnë ndihmën e dermatologut. Shpesh shkak është bërë edhe irritimi i lëkurës për shkak të dezinfektantëve. Mjekja Eriola Sheu këshillon që kujdesi duhet të tregohet jo vetëm për parandalimin e virusit. I pari fare që lëshoi alarmin ishte dezinfektanti, gjelra dezinfektant me pasojat e veta mbi lëkurën tonë. Dermatite irritative apo dermatite kontakti, të cilat në individët sidomos me lëkurë të ndjeshme filluan që të shtrihen më tej në sipërfaqen e trupit, të mos harrojmë ku kemi mundësi që të përdorim ujin dhe sapunin, duhet të përdorim ujin dhe sapunin. Irritimet të lëkurës gjithashtu janë shfaqur edhe pas përdorimit të maskave. Përveç faktit që na shfaqej aknja nga maska, kishim edhe aknen që erdhi si pasojë e ndryshimit të jetesës, të stilit të jetesës, që filloi sidomos gjatë periudhës së karantinës dhe pas saj. Ngrënia në sasi të mëdha për një kohë të gjatë, stili sedentar, gjithashtu bëri që të shpërthente aknja. Pa harruar këtu, një faktor shumë të rëndësishëm që është stresi. Sezoni i plazhit ka sjellë edhe rastet e para të djegjes nga dielli, por fatmirësisht ndryshe nga vitet e tjera, nuk ka pasur shqetësime të lëkurës për shkak të cilësisë së ujit. Në fakt ne kemi pasur raste të djegjeve nga ekspozimi i zgjatur dhe i pambrojtur në diell. Nuk kemi pasur ende raste të folikuliteve apo atyre infeksioneve bakteriale, të cilat prekin më së shumti qimen që ndodhet në lëkurën tonë. Apeli mjekëve është konsultimi me dermatologët për çdo rast kur lëkura shfaq irritime, ndërsa thonë se kujdes të shtuar duhet të kemi edhe për ruajtjen e higjienës. Por nuk ka vetëm nga ata që vuajnë pasojat e pandemisë nga halli, por edhe nga qefi apo nga ideja se virusi ka prishur ditën më të bukur të jetës së tyre, ceremoninë e martesës. Disa vajza të veshura me të bardha kanë zgjedhur fontanën e Trevit në Rom për të protestuar kundër shtyrjes së ceremonisë apo riteve të tjera gjatë martesës. Punojësit e sektorit të ceremonive të dasmave së bashku me vajzat nuse, të cilat kishin ose kanë programuar dasmën e tyre, kanë protestuar këtë të martë në Rom, mbi pasojat që pandemia i ka shkaktuar. Të veshura me të bardha, vajzat nuse kanë protestuar në qendër të Romës, pasi prej pandemisë janë detyruar të shtyjnë festën më të rëndësishme në jetën e tyre. Gjithashtu protesta ishte edhe mbi protokollet mjaft të rrepta që duhet të aplikohen gjatë ceremonisë së dasmës, si ndalimi i shoqërimit për krau nga babai deri në altar, ndalimi i hedhjes së rritit të orizit e të tjerë. Protesta e tyre i bashkohet edhe punonjësve të sektorit të Agjencisë së Organizimit të Martesave, të cilët protestojnë pranë selisë së dhomës së deputetëve të Parlamentit Italian për mungesë të ndihmës ekonomike të këtij sektori nga ana e qeverisë. Ata kërkojnë mbulimin e shpenzimeve për qërat tregëtare, anulimin e pagesës së faturave të konsumit të dritave, ujit, gazit e të tjerë, si dhe të mbulimit të shpenzimeve të tyre, me që gjatë 6 muajve të parë të vitit 2020 nuk kanë faturuar asgjë nga biznesi i tyre. Llogaritet që në këtë sektor janë të punësuar rreth 500.000 punonjës. Projekt ligji publikuar nga qeveria për amnistinë fiskale dhe penale lidhur me pasuritë e padeklaruara ndër vite shihet me skepticizëm nga ekspertët, të cilët vlerësojnë se nisma do të sjellë injektimin e parave të pista në ekonomi.
Ekspertët e ekonomisë e cilësojnë të rrezikshëm projektligjin për amnistinë fiskale dhe penale që ka si qëllim ligjërimin e pasurive të padeklaruara ndër vite. Zef Preçi thotë se nisma bie ndesh me 3 komponent kryesor. Mungon pajtueshmëria e asaj pjesë të popullsisë dhe biznesit që ka paguar dhe paguar taksat, mungon konsensusi i opozitës politike, kur dihet që një tentativë krejt e ngjashme në marrjen e mandatit të zotit Berisha dështoi pikërisht për këtë mungesë konsensusi, mungon konsensusi i institucioneve financiare ndërkombëtare. Nga nisma përjashtohen në punësit civil dhe politikanët, por Preçi shprehet se përfitues do të jetë pikërisht kjo kategori. Do të ishte shumë naive, është si të vish nga Marsi, të thuash që këta posedues pasurisht të palishme, edhe pse janë përjashtuar formalisht në aktin që po diskutojmë, të kenë të regjistruara apo të vendosura apo të përdorin emrat e tyre të përveçër. Pra, është qesharake të thush që këto përjashtohen kur dihet që këta janë poseduesit e kësaj pasurie. Dhe ky akt, për mendimin tim, ndërmerret në presion në oligarkisë, e cila në simbiozë, në bashkëtesë me elitën politike drejtuese të vendit, kërkon që në marrjen e mandatit të bëjë një legjitimim të kësaj pasurie. Edhe ligjërimi i pasurive jashtë vendit, sipas ekspertit, mbart rreziqe të tjera. Do thotë që përfaqësuesit e mafisë italiane që janë vendosur në pjesë njëgore të Shqipërisë apo në Tiranë apo në vendet më fitimprurëse në bizneset, aktivitetet ekonomike më fitimprurëse të vendit, do thotë që ata të blejnë një kartë, siç blihesh dikur indulgjenca nga papa për faljen e mëkateve dhe të jenë legjitim pra të vazhdojnë të deformojnë më tej sistemin ekonomik. Preçi vlerëson se edhe periudha e ndërmarrjes së nismës është e gabuar për shkak të krizës ekonomike që ka përfshirë biznesin, pasi sipas tij amnistia do të dekurajonte tatimpaguesit e rregullt. Kriza ekonomike si pasojë e pandemisë detyroi qeverinë të ndryshojë buxhetin për herë të tretë brenda pak muajve, duke ulur nivelin e të ardhurave si dhe duke orientuar më shumë para drejt emergjencave. Por ky ndryshim për Partinë Demokratike vulos varfërinë për shqiptarët dhe pasurimin e një grushti qeveritarësh dhe klientësh të pushtetit. Partia Demokratike thotë se me rishikimin e buxhetit, qeveria ka vulosur varfërinë për shqiptarët dhe pasurimin e një grupi qeveritarësh dhe klientësh të pushtetit. Ish-deputetja Jorita Tabaku argumentoi se me këtë vendim nuk ka rritje rrogash apo pensionesh, e as vende të reja pune, por shkurtim të tyre. Akti normativ provon përkeqësimin e gjendjes ekonomike, e cila ndikon në buxhetin e çdo familje shqiptare. Është një akt dorëzimi i qeverisë tek rritja pa kufi e borxhit. Balancën mes dështimit për të mbledhur të ardhura dhe babëzisë për të përfituar deri në momentet e fundit të largimit të tij, Edi Rama e ka gjetur duke marrë borxh pas borxhi. Tabaku tha se kryeministri bën të kundërtën atyre që ka premtuar, merr borxh për të paguar koncensionet korruptive. Tani që është në pushtet, me borxhet e marra Edi Rama nuk rrit paka, nuk rrit pensione, nuk hap vende pune, nuk ndihmon biznesin, nuk ul taksa. Me borxhet e marra ai ka bërë 500 milion euro vetëm ngjyra e bojra fasadash në qytete që sot përmbyten, në qytete që sot janë zbrazur. Paguan 120 milion euro në vit për koncesione dhe incinerator. Partia Demokratike thotë se sipas përllogaritjeve të qeverisë, borxhi publik është 80% e prodhimit të brendshëm bruto, por sipas Tabakut, po të llogarisësh dhe borxhin e krijuar nga PPP-t, borxhi real shkon në 11 miliardë euro, ose 93% e prodhimit kombëtar. Ambientalistët dhe mbrojtësit e trashëgimisë kulturore kanë kërkuar marrjen e masave të menjëhershme për të ndalur ndërhyrjet në kryeqytet. Pas zhdukjes së banesave të vjetra, tashmë radha po i vjen edhe kullës së sahatit, ngjitur me të cilën po ngrihet një tjetër qellë gërvishtëse. Tirana do të ketë një instalacion tjetër, do të jetë një tjetër koncept, po kësaj here jo me metalin dhe me konfigurimin e res, por duke përdorur element të drurit, edhe besoj që do të krijojmë një akupunktur, një pinesk tjetër në trupin e qytetit. Me këtë deklaratë të bërë në vitin 2017, kryetari i Bashkisë së Tiranës paralajmëroi investime për valvula shkarkimi në atë që u quajt Tirana policentrike. Tashmë i vetmi premtim mbeti ajo që Tirana nuk mund të jetë më qendra historike, ndërtesat e vjetra u zhdukën një nga një, ndërsa radhën e ka kulla e sahatit, por edhe sfumimi i monumentit të Skënderbeut. Në rrezik është kulla e sahatit,
ku në pak muaj do të jetë nën hijene e një pallati që do të ketë një lartësi mbi 77 metra. Për shkatërimin e historisë, ambientalisti akuzon kryebashkiakun Veliaj. Kemi një vepër monumentale që me vërtet kryetari i bashkisë e zbukuroi, e sajoi, e stivosi dhe sot i ofrojmë kam tash Skënderbeu, Xhamin dhe Kullën 40 metra të lartë. Dhe më vjen një pallat, objekt 2 metra afër, 15-20 kadre, 2 herë sa kulla, atëherë kulla nuk është më vepër monumentale. Xhamia nuk ka më në botë, tash ngrezërin në botë që një vepër ndërtimore tjetë më e lartë se fjala e Zotit, që në këtë rast i bie tjetë xhamia, po ti bie tjetë dhe kisha, se është mini kish. Qendra e Tiranës sigurisht ka çmimin më të lartë, ndaj dhe akuzat se gjithçka është me qëllim fitimin nuk mungojnë. Këta ti nuk e di çka kanë me këtë popull. Çka kemi bërë më? Si kemi bërë gjem? Çka të kërkojmë? Po i ke ndërto nga trenin pas kuqan. E ke bosh. Po pse? Se atje del 1000 lekë metri katror. Ndërsa këtu është 4000 euro metri katror. Pra nga 1000 euro që shitet andej, kështu shitet 3000 euro më tepër, ka çandahet. Se ndryshe nuk ka shpjegim tjetër. Pse duhet ndërtoj ke Westminster? Te Big Beni, pra. Ky është Big Beni i Shqipërisë, pra. Është më i vjetër pra se Big Beni i Shqipërisë, ky pra është edhe i mëshpëm. Por ndryshimet tërësore që po i ndodhin Tiranës, Guri thotë se nuk janë pyetur as arkitektët, por vetëm është parë qëllimi që të fitohet sa më shumë. Kryetari i bashkisë që nuk përfill në atje as shoqat arkitektësh, as shoqat inxhinierësh, as shoqat inxhinierë ekspertësh mjedisor nuk përfill me ai. Edhe pse pandemia shtyu procesin e rindërtimit banesave të shkatruara nga tërmeti, kryeministri Rama lajmëroi hapjen e kantierëve të tjerë, ndërkaq që qeveria ka prezantuar edhe planin për rindërtimin në kombinat. Pandemia dhe moslevrimi i fondeve ka shtyrë në kohë procesin e rindërtimit pas tërmetit të 26 nëntorit të vitit të shkuar. Edhe pse nuk ka përfunduar ende ndërtimi objekteve kolektive në zonat e prekura nga tërmeti, kryeministri Edi Rama paralajmëroi hapjen e kantierëve të reja të ndërtimit. Çështja e javësh, do të fillojmë ndërtimin e shtëpive të para individuale në shumë zona dhe një numër i konsiderueshëm i shkollave do të hapin dyert në 26 nëntor. Qeveria ka prezantuar dhe planin e rindërtimit të kombinatit të quajtur Kombinart, i cili do të shndrohet në një pol të ri të kryeqytetit me 5 sheshe publike dhe 4 institucione të reja arsimore. Jo thjesht një kombinat për banorët e vet, por një kombinat që është destinacion edhe për jetën e natës, që është destinacion edhe për shumë aktivitete tjera, që është destinacion edhe për turistët. Gjithmonë kriza është dhe mundësi. Kryeministri shpreh se zonat e dëmtuara nga tërmeti 26 nëntori si Lashi, Thumana dhe Durrësi, pas procesit të rindërtimit, do të transformohen për të kthyer në mundësi ekonomike për qytetarët. Periudha pas reciprocitetit me Serbinë dhe pandemia e Covid-19 kanë lënë pasoja në ekonominë e Kosovës. Prodhuesit vendor po përfitojnë nga situata me fqinjin në veri, ndërkohë që bizneset e tjera shpresojnë rimëkëmbjen nga paketa mbështetëse e qeverisë Hoti. Ishte muaj qershor kur qeveria e re e Kosovës vendosi të heqë masën e reciprocitetit me Serbinë, të aplikuar nga ish-kryeministri Albin Kurti në vijim të tarifës doganore 100%. Por ministri i Tregtisë dhe Industrisë, Vesel Krasniqi, deklaron se me rënien e importeve, fqinji verior duket se e ka humbur tani tregun kosovar. Në muajt e kaluar, furnizimet ushqimore nga Serbia u reduktuan përgjysmë krahasuar me periudhën e njëjtë të viteve më parë, situatë nga e cila kanë përfituar bizneset vendore. Nëse do të ketë një rikthim 100% ose të mosave kundër luftimit të virusit Covid-19, sigurisht që e paralizon ekonominë e vendit, e që edhe ashtu ne kemi një ekonomi jo aq të zhvilluar, sigurisht që dëmton bukur shumë. Duke u ndalur te pandemia e koronavirusit dhe te masat e reja të qeverisë për rikthimin e lëvizjeve të kufizuara në komunat më të rrezikuara, ministri Krasniqi thotë se mbyllja e aktiviteteve tregtare në harkun kohor 21 deri në orën 5 të mëngjesit është gjetur për t'i dëmtuar sa më pak bizneset. Ai pohon se pandemia ka pasur të imase impakt, duke i shtyrë sipërmarrësit edhe në faliment. Sigurisht e ka humbur tregun ashtu siç e ka pas, do të thotë nuk e ka më treg, për faktin që edhe prodhues vendor, produktet e tyre kanë arrit ta shtojnë kapacitetet e tyre edhe ta plotësojnë me ato produkte tregun vendor. Sigurisht që toksa i ka arrit efektet e veta për faktin se
edhe pse ka qenë një vendim politik, ka ndiku pozitivisht tek qytetarët. Periudha e pare e pandemisë Covidit në Kosovë nxori në pasivitet afro 80% të bizneseve, por tani ministri i Tregtisë Krasniqi beson se me programin për rimëkëmbje ekonomike, pjesa më e madhe e tyre do të përfitojnë në mënyra të ndryshme. Inspektorati i Tregut dhe ato komunale planifikojnë ngritjen e një task force për të inspektuar bizneset e gastronomisë dhe qytetarët për masat anti-Covid, teksa sëmundja në vend ka infektuar mbi 3700 persona e ka vrarë deri të martën e mëngjes 79 për tyre. Disa varreza tumulare të 3500 viteve më parë janë zbuluar në Imar dhe po konsiderohen në thonjza si pasaporta e lire të këtij vendi. Pak ditë më herët, nga puna 2 vjeçare e arkeologëve shqiptar, ka dalë në dritë një prej trashëgimive më të vyera të kohës. Kjo varrezë tumulare e periudhës së bronzit të vonë është pasaporta e lire e Himarës. Zbulimi merr vlera të jashtëzakonshme historike, pasi vërteton se kjo zonë, 3500 vite më parë, zotërohej nga ilirët, pasi varrimi me tuma nuk është përdorur nga helenët. Misioni arkeologjik ka nxjerrë mbi dritë faktet, ndërsa leximi i tyre tashmë i takon historianëve dhe ekspertëve. Sigurisht që rëndësi ka, unë nuk dua që të fokusohem te pjesa ilire apo populli shqiptar. Ky është një studim që i takon historianëve, arkeologëve, pasi të dokumentohet i gjithë ky proces i bërë nga ana jonë. Aty janë zbuluar 5 varre, ku brenda secilit u gjetën 6 skelete. Në to janë zbuluar sende me vlerë, por edhe armë luftarake, kryesisht të llojeve thik, që janë përdorur në atë kohë. Gjetjet aktualisht janë në fazën e studimit dhe në të ardhmen pritet që të prezantohen për publikun. Janë sende do të trajtohen, do të dokumentohen, do të konservohen dhe pastaj mund të jenë do i nxjerrim që gjithë publiku të njihet me këto sende. Gërmimet nisën me njëherë sapo erozioni zbuloi shenjat e ekzistencës së tyre. Misioni i nisur në shtratin e përrojit të Korramit, në verilindje të Himarës në vitin 2018, solli dhe zbulimin e madh, që mund të jetë vetëm faza e parë, pasi pritshmëritë janë më të mëdha. Dyshojmë se aty ka edhe varre të tjera, të cilat duhen zbuluar, duhet të vazhdojnë gërmimet për të arritur të krijuar një ide më të qartë për të gjithë rëndësinë atyre varreve dhe asaj zone që janë zbuluar. Kreu i Unionit të Gazetarëve Aleksandër Çipa, që zbuloi lajmin i pari në një lidhje me Ora News, evidentoi nevojën e studimit dhe promovimit të këtij zbulimi. Dëshmitë të tilla përmbysin njohjen tonë të deri tanishme, dhe kur them njohjen tonë nuk flas për njohjen individuale, por edhe të ekspertëve, të komunitetit të arkeologëve të hapësirës ballkanike dhe në mënyrë të veçantë asaj shqiptare. Kur theme përmbysin në kuptimin e një reference të reja, të hershmërisë kohore dhe të artefakteve të cilat duhet të dekodifikohen. Edhe kryeministri Edi Rama e cilësoi një lajm të bukur, zbulimin e varrezave tumulare në jug të Shqipërisë. Por çfarë nënkupton ky zbulim në këtë hapësirë të intervistës, ne do të zhvillojmë një bisedë me Skype me arkeologun Mariglen Meshini, që ka qenë pjesë e skuadrës që për më shumë se 2 vite punoi dhe nxori në dritë këtë vepër që konsiderohet mjaft e rëndësishme për kohën. Zoti Meshini, përshëndes, faleminderit që gjete kohën për këtë bisedë. Përshëndetje dhe faleminderit juve. Në fakt nuk e di nëse patët mundësi ta ndiqnit kronikën, historian, por dhe ekspert, po e cilësojnë zbulimin tuaj si një vull që i vihet ndoshta Himarës dhe pasaportës në thonjzat saj ilire. Mund ta themi diçka të tillë? Në fakt e dëgjova patjetër dhe e vlerësoj të gjithë vëmendjen që po i kushtohet këtij zbulimi. Nuk diskutohet që për ne si arkeologë është një zbulim i rëndësishëm për faktin që për herë të parë në zonën e Bregut ndeshim atë që në gjuhën tonë profesionale quhet kultura e tumave, ose le të themi riti i varremit me tuma, e cila i përket, si edhe është folur në intervistat paraardhëse, i përket periudhës së bronzit të vonë, e lidhur ngrushësisht me formimin e etnosit ilir. Në këtë kuptim, gjetja e kësaj varreze në këtë pozicion të Shqipërisë shton akoma më shumë, le të themi, potencialin arkeologjik të gjithë kësaj zone, por mbi të gjitha është e rëndësishme për faktin që shohim edhe shtrijen e
po themi të kulturës, po themi lire edhe në këtë pjesë të territorit të Shqipërisë. Kjo mbi të gjitha i rrit vlerat akoma më shumë përveç aspektet të tjera që janë të padiskutueshme në këtë zbulim arkeologjik. Ndërkaq kjo mënyrë varrimi, pra me tuma, ka qenë autentike i lirëve apo është përdorur edhe nga fise të tjera dhe sa i përket pranisë e lene në këtë zonë grekëve të lashtë, pra ka patur metoda tjera për varrosjen e trupave, ka qenë dhe djegja, mos gaboj. Po, sigurisht, sigurisht. Ka një dallim në këtë sens? Në fakt, kultura e varrimit me tuma është një periudhë të caktuar që lidhet me periudhën e bronzit, sigurisht, edhe në përgjithësi arkeologët e kanë lidhur këtë kulturë me pjesën komplet, jo vetëm të teritorit të Lirisë, por edhe me gjerë, në gjithë Ballkanin perëndimor, edhe le të themi, në fakt, ajo që ka më shumë rëndësi, që dua të theksoj edhe një herë, është fakti që kjo është periudha kur formohet etnosi i lirë dhe nga pikpamja historike, po dhe arkeologjike, kjo është shumë e rëndësishme. Ndërsa sa i përket rriteve të tjera të varrimit, patjetër që në periudha të ndryshme, në periudhën helenistike, arkaike dhe kështu me radhë, ka pasur rrite të tjera dhe në këtë zonë ne kemi të dokumentuar dhe të ndeshur, por ky zbulim është i veçantë vetëm për këtë arsye që ne për herë të parë ndeshim këtë tipologji varrimi dhe sigurisht është e lidhur me popullsinë që ka jetuar aty pa diskutim, edhe bëhet fjalë për një varrezë e cila duhet të ketë për masa të mëdha, nuk diskutohet, dhe kjo na bën vërtet të lumtur, por edhe njëkohësisht të vlerësuar për punën dhe rezultatet që kemi arritur deri tani. A është ky skaj më jugor i Shqipërisë ku janë gjetur varreza të tilla? Jo, nuk po themi skaj më jugor, sepse edhe në zonën e Delvinës kemi të ndeshura, por jo të dokumentuara dhe të studiuara siç është rasti konkret. Për këtë arsye, po themi, ja ka vlerësuar gjithë ky mundim i të gjithëve, por edhe vëmendjen që po merr në këto momente. Ndërkaq, si do ta përshkruanit të gjithë punën që është kryer, çfarë rëndësie mendon se ka ky zbulim, po të marrim parasysh të gjithë vendin dhe çfarë vendi zë ai? Sigurisht, dua të them që zë një vend shumë të rëndësishëm, jo vetëm nga pikpamja arkeologjike dhe thjesht profesionale ose shkencore, por ka të dy aspektet. Dua të them që është një kontribut edhe një vlerë shtuar për fondin në përgjithësi të trashëgimisë kulturore të vendit tonë, por nga ana tjetër ka një vlerë të shtuar edhe në aspektin edukativ. Sigurisht brezat do të kenë mundësi që të informohen, të edukohen që edhe në këtë periudhë të caktuar kjo zonë ka qenë e banuar dhe sigurisht ka pasur aktivitet dhe dëshmit janë të dukshme dhe të prekshme. Kemi një potencial të konsiderueshëm sa i përket edhe objekteve të zbuluara dhe studimit antropologjik që do të bëhet skeleteve të zbuluara, të cilat do të na japin informacione shumë të detajuara, jo vetëm mbi gjininë e personave, por edhe mbi aktivitetin e tyre të përditshëm, sëmundjet që kanë pasur dhe kështu me radhë. Edhe këto objekte patjetër janë një potencial për të ekspozuar në një muze dhe pse jo në të ardhmen në një muze të përshtatshëm lokal në bashkinë e Imarës, i cili do të ishte i vizitueshëm, i aksesueshëm dhe goxha atraktiv për të gjithë atë zonë dhe turistët që vizitojnë në masë gjatë periudhës së verës. Ndërkaq, cilat janë hapat e radhës, po i cilësoj si të tillë, çfarë mundësish të tjera studimore i jep ky rast? Mund të jetë ndoshta një gjurmë edhe për objekte të tjera arkeologjike që mund të ndodhen pranë? Po, patjetër, kjo është një pyetje me shumë vend. Në fakt, ne jemi duke përgatitur, po themi, raportin paraprak të këtij gërmimi, e cili sigurisht do të pasohet nga studime të mirëfillta, por ajo që do të na interesojë dhe do jetë në vëmendjen tonë, do të jetë dhe parja e kësaj zone në një këndvështrim më të gjerë, duke i lidhur vendbanimet e identifikuar deri tani me këtë varrezë të gjetur, por edhe njëkohësisht për të kërkuar dhe për të parë pika të tjera me interes për rreth kësaj zone, sepse duket që është shumë e pasur. Megjithatë është Këshilli Kombëtar i Trashëgimisë Kulturore, i cili patjetër është autoriteti më i lartë vendimarrës, edhe do t'i hapi, le të themi, dritën jeshile, jo vetëm studimeve të mëdhenshme, por edhe të kërkimeve. Tani jemi të lumtur që ne kemi këtë pjesë, edhe kemi të evidentuar
të gërmuar, le të themi, një pjesë të madhe të tij dhe akoma potencialin për të vazhduar me projekte në vazhdim, por ajo është sigurisht një fazë 2 dhe hapi tjetër i radhës. Nuk kam dhe një pyetje të fundit, po në tërësi si është gjendja e punimeve për të gjetur sajte arkeologjike, si po punohet, si po organizohet puna, mendon se kemi potencial në këtë drejtim? Potenciali pa diskutim është, në fakt, kemi goxha potencial, sepse jo vetëm potenciale njerëzore, por edhe, po themi, Shqipëria është një vend të gjithë e dim, me pasuritë e saj në fushën e trashëgimisë dhe aq më tepër arkeologjisë. Viteve të fundit kemi goxha, po themi, specialistë të përgatitur, ashtu siç kishim edhe në ekipin tonë një specialist antropolog, e cila nuk është një gjë e zakonshme të bashkohet një ekip i cili plotëson, por patjetër jep edhe shumë seriozitet çdo gjë që kryhet. Ne kryesisht kemi prioritet po themi gërmimet e shpëtimit, gjetjet rastësore në territor dhe sigurisht jemi duke punuar dhe me siguri në të ardhmen e afërt do të kemi akoma rezultate nga pikat të tjera të Shqipërisë edhe me objekte të tjera të zbuluara dhe patjetër të cilat synojmë që t'i kthejmë edhe të vizituesh. Ndërkaq, mund të jetë një problem promovimi i zbulimeve, pra duhet ketë më shumë punë në aspektin e marketimit, të kthimit në sajt turistik të asaj që gjendet? Po patjetër, edhe kjo është një çështje problematik. Goxha, nuk po të them problematik, por është çështja se edhe këndvështrimi se si e shikojmë edhe ndjeshmëria që kemi ndaj trashëgimisë tonë, edhe aq më tepër asaj arkeologjike. Debati sot në Europë është gjithmonë promovimi, që po bën në konferenca të paktën që kemi marrë pjesë, promovimi i trashëgimisë kulturore dhe asaj arkeologjike në veçanti, edhe në këtë rast media, ajo që është theksuar gjithmonë edhe më shumë media, është ajo që ka një zë shumë të fuqishëm, përveç institucioneve të cilat shtrihen e kanë të kufizuar dhe në aspektin administrativ profesional, media luan një rol të rëndësishëm, ashtu si dhe në rastin e fjalë, kuptohet që vëmendja, publiciteti që ju bë, e rriti akoma më shumë edhe na bën edhe ne më të motivuar që të vazhdojmë me të njëjtin pasion edhe me të njëjtin dëshirë për të punuar dhe për të sjellë rezultate të cilat do ngelen jo vetëm tani, por sigurisht edhe në brezat që do të vinë. E qartë, zoti Meshin, unë falenderoj dhe ju përgëzoj juve por edhe gjithë kolegëve për këtë zbulim të rëndësishëm. Faleminderit për mbështetjen edhe për